Unë dua ta falenderoj zonja Açka se ka qëndruar e vërtet në 2010-ën. Në 2018-ën e nisëm një fushatë për ndryshuar sistemin zgjedhor dhe zonja Açka atko ishte jashtë parlamentit, po e mbështeti këtë nisëm dhe ka qëndruar në mbrojtje të interesit publik edhe sot që drejton një komision më të rëndësishme të kuvendit, duke hapur derën 10.000 qytetarëve që të sjellin zërin e tyre këtu. Çfarë kemi bërë ne në fakt? Këtu jemi janë emrat dhe të dhënat e 10.000 shqiptarëve që kanë propozuar një projekt ligj. Të cilët zërin e cilën e kemi sjell sot këtu. Sipas Transparency International, ky kuvend që nga 2008 ka kaluar të paktën 50 ligje me porosi. 50 ligje që kanë ardhur nga oligark dhe janë votuar këtu. Ne sot po bëjmë të kundërtën, po sjellim zërin e 10.000 shqiptarëve, të cilët si rrallë herë janë bërë bashkë. Po çfarë kërkojnë këta? Çfarë kërkojnë këta 10.000 shqiptarë bërë bashkë? Këta kërkojnë të rifitojnë të drejtën të shijojnë bukuritë natyrore të vendit tyre. Këta 10.000 shqiptarë kërkojnë që ata dhe fëmijët e tyre të kenë mundësi të bëjnë pushime në Shqipëri.